Shoqata monitore për qytet Dega në Prizren gjatë ditës së sotme kemi vizituar fati Kuk të komunës së Dragashit për të njoftuar më për saftësi në gjendjen e kryer pas vëshimeve nga tërheshat atmosferike, ku dëmet janë shumë të mëdha në shumë familje, në infrastrukturë dhe në shtëpi të banimit. Ata njerëz të vullnetit të mirë, ju të cilët dëshironi që të kontriboni, që të ndihmoni këtë familje për sanimin e dëmeve nga vëshimet e ujit, mund të aboni të përmes shoqatës Bereqeti, e cila e manetin tuaj e qënë në vendin e duhur. Edhe njëve kemi sjellë edhe vetë paleta me ujë, sepse sistemi rjetë ujë të shqipëntuar. Kontriboni, sepse ndihma juaj është zgjidhje për këtë familje.